37 grabitje bijuterish dhe parash del në gjyq shqiptari në Belgjik, 2 në kërkim. 3 shqiptare rrezikojnë 4 vite burg për jo më pak se 37 akuza për vjedhje. Ata goditën kudo dhe shkuan në kërkim të parave dhe bijuterive. Një nga të dyshuarit punon si shofer i mallrave me vlerë. Ai tani ka lejë qëndrimi, jeton me gruan e tij dhe ka një punë të përhershme. Ai është shofer mallrash me vlerë përfshin artin dhe bijuteri, tregoi avokati 25 vjeçari të DH në situatën e tij. Klienti të tyre u grabitën para dhe bijuteri mallra me vlerë. Buri dhe dy shoqëruesit e akuzuan për jo më pak se 37 vjedhje që përfshinin hyrje të detyruar. Gjithashtu ata akuzohen edhe për 10 tentativa për vjedhje. Treshja me origjinë shqiptare bëri vizita të padëshiruara në shtëpi të ndryshme. Ishte një enigmë për hetuesit që të kapnin tre hajdutët dhe t'i lidhnin me faktet. Ata e bën këtë duke përdorur telefonat celular, kamerat e tyre. Gjithashtu, dy prej tyre janë ndaluar me mjete për vjedhje. Prokurori foli për një band profesionale dhe kërkoi dënimin me 4 vite burg. Vetëm DH u paraqit gjatë seancës dëgjimore dhe shpreson të marrë shërbim në komunitet. Vetë buri thot se nuk ka hyrë në asnjë shtëpi, por ka vepruar vetëm si shofer. Ai do të kishte fituar 50 euro në ditë. Isha i vetmi me patent shoferi dhe nuk isha para në atë kohë. Më vjen keq, tha ai. Vendimi pritet i jepet në 13 nëntor.